nuk ka qenë për statutin dhe vullën, por ka qenë një vendim i Edi Rams, doan një proces që i drejton direkt Edi Rama. Pra, jo vetëm, jo vetëm këtu, edhe ati është dora Edi Ramës. Vetëm e ati. Se një njeri i cili, se qëfar është kësë sot, kë që do të gjukohaj sot është kjo, për pjekë e Edi Ramës, për të bashkuar ku vendin e 18 djetorit në të cilin 1.300 bërnin 5.200, 1.300 bërnin 5.200, në të cilin tja bashkoj një gjukimi që është bërë për korrikun dhe në cilin do të themi të vërtetën asë një aj ka firmen e një rilë që sështë më. Kjo pa di, është e firmosu nga i sështë më, por është e dirama. Vazhdonë biznesi me edirama. Edirama e dirame. E dirama vazhdonë e grëshishtë armisinë e ti ndaj pluralizmi dhe partijisë demokratike a është një armik i betur i partijës demokratike, dhe partija demokratike dhe, dhe të i përgjizit ati. Partija demokratike nuk një parti që ka bërë revolucionin demokratik paqësor të vitit 90 dhe ka qenë gjithmonë e përcaktur, por në qofë sa e dërgon. partijën demokratike e pa alternativës të bjornat të bi, partija demokratike s'ka asë një arsye të mos e gjistoj e fuqishme, si të kryuë mbi idealet e liris, me idealet e liris. Së është ata janë, ishtë gurë që i përdoraj. Në fakt është një paradoks se gjitha kjo, Zoti Berisha, po të kemi parasysh që partia demokratike mori pushtetin me lëvizjen populore duke rëzuar nga pushteti kastën e fundit komuniste në Europën lindore, ndërkot në ani kam betur dyërve gjykatave se gjdo bëj njëra pjesa apo gjdo bëj pjesa tjetër. Jo, nuk qenërojmë dyërve gjykatave, do të qenrojmë shumë shpejt të dyrëve të ati që kujtonë se do të marrë flamurin partiz demokratike. Unë, vë themë shqiptarve, nuk mëret flamurin partiz demokratike. Ata që me ndojnë të marrin flamurin e saj, do të përbalen me pasojat. Së kemi ne, nuk janë atas, ne kemi punë me edhiramen, është edhirama, e vërteta është që nërhyrje në këtë drejtim ka bërë dhe zonja Juri Kim në një akt antidemokratik në shkelje flagrante të kushtetutës vendit dhe të sovranitetit Shqipërisë, në shkelje flagrante të konventës së Vjenës, por unë nuk në adhem sot se a kam thanë të gjitha fjallët në momentin kur ajo ka bërë ndërhyrjen, por dhe ndërhyrjen e ka bërë për logaritë e dirams. Gjithë qka është, kjo ishte një skemë, që të goditej opozita në Shqipëri, e George Sorosit, një armik i egrë, i lirisë së Shqiptarve dhe më gjërë, kam ledzu me knajsi sot të madhe të veçanë, deklaratën që kështë të bërë dje guvernatori Floridas dhe Santis, i cili shpalë të George Sorosin, një armik, që po shkatron Ameriken dhe betoj para Amerikanve sa i do t'a shkatron të atë. Kjo është të vërteta. Tentakulat e George Sorosit e këti lobisti kryo mafios janë toksike për demokracinë dhe lirinë. Ndaj dhe kjo është një betej.